Qa bet? Si jeni? Si bëhe kaloni? Po mendoja, pse s'bëhemi në shqiptarët? Pse s'bëhemi ore? Pse s'bëheshti? Pse s'bëhemi? Ke pun. Unë them e kemi nga kopaqja kokës që kemi ngrënë kur kemi qenë fëmijë. Na ka edukuar familja mirë, kupton? Normalisht, kur një fëmijë fillon edhe mëson të flasi, duhet t'i mësojmë fjalët faleminderit, të lutem, të dua, nuk të dua, edukatën, kupton? Këtu dhe ne, po që djalë, gjë e parë që do i mësoj babai djalit është si të shaj. Hëtë keshën babi, he? Shaj qik gjagji bertin, shaj qik nga robë gjagji bertin. Qica lopt. Ga me lot, bravo, njëshje. Thoja të tjetrën, thoja të tjetrën. Mahakalin. Tani po e mësove djalin të flasi kështu, qa do bëhet? Fizikant? Jo, dha do përfundoj, do e marim pengë si atë botin, e ke parasysh? Do meret pengë. Unë e kam provuar cigaren për erë të parë 5 vjeç. Ma mësoj gjyshi. Kur vajta 7 vjeç mbaja pa qetë. Mirë kjo, po s'më lindi as gjyshi reat, sili një cigare, sili një cigare, i këlla, në lë reat. Kur gabojnë fëmijët, duhet ja u shpjegojmë pse gabuan, pse e bërë atë gabim, qëfar duhet të bësh që mos ta bësh për sëri atë gabim. Këtu dhe ne gabimi kishte gjithmonë një përgjigje. Kopaqe kokës. Vonoheshe do haje shapkën kokës. Nuk mësoje do kërciste peci kurizit. I merje plakut lek fsheurazi, rip i bythve. Vetëm këtu të ne thonë që ai që të re të do. Tani, po urafe për çdo gabim që bën, do mësosh të gënjesh. E fillon gënjeshtrën që i vogël. Dhe ne jemi të gjithë gënjeshtarë, të gjithë jemi bërë gënjeshtarë, kupton? Përveç ati. Një ditë, nuk vajta në shkollë, unë e bëra skip, vajta loza topi me shokët, kur kthehem në shtëpi, gjej mësuesen time bashkë me plakën po pinin kafe. Edhe më thot, mami, ku ish ore? Tani unë po të isha edukuar ta mamë si që duhet, do i thoja të vërtetën. Nuk vajta në shkollë, më falë, bëra i gabim. Ajo do më dënonte, do më shpjegonte pse ishte gabim, do shta edhe e kuptoja. Por unë në sy të mësuese si them isha në shkollë. Ua, grej, mos gënje, thot mësuesja. Jo, më i gënjen ti. Ndërko, plaka kishte i bërën karike, po qmonton dhe atë, shkopin e perdeve, po bëj gati për sulmë. O ma, këto besoshti, mua apo këtë që se kemi asgjë? Dhe më ka ardhur ai shkopi këshu si shtiz. Më kanë bajtur në ajër plaka bashkë me mësusën. Mësusja mbante, plaka mbinte, pastaj ndroheshin këshu, si keq. Erdi plaku nga puna, që ka ndodhur? Grej këshu këshu. Filoj edhe aja vazin. Sa erë që kujtoj si mua betë, unë haja dru. Kisha një shok në gjimnazë, edhe ati të shkretit i binde të fikët vetëm nga frika se mund të rjej. Dhe kisha vajtur të shpje ti, unë kishte bërë pastiqë o mamaja, po nëzirë të tavën a i dhe i bje tavën shesh. Unë bush me pastiqë o gjithë kuzhina. A i shoku si që i rakë tava tha, ua mami. U përpoqëm të asilnim në vetë atje i dha muj, u zhjua që ka ndodhur, që ka ndodhur, pa pastiqë o në përmure i ra prap të fikët. Dhe kjo frik nga ka bërë të gjithë gënjeshtar. Dhe duke gënjër për shumë ko nga frika se mos rijemi, nga është bërë normale gënjeshtra tani. është bërë shumë normale. Po kur thonë për dikë që ka bërë lek duke mashtruar ose duke vjedhur. A, bravo filani ka qirë op, talal. Pse alal? Pse alal? Kotë pastaj shanë politikën, shanë qeverinë. Pse, po të bëhesh e ti minister, qa do bëhesh? Do bëhe lekti? Po pranda i e këshuti, as ke për të bërë në njerë. Me këto mëndë që kesh, do bëhesh. Ka ishë kisha unë.